Ju për ta vijuar, ju e përmend në fakt dy dekada pra gati që ne nuk kemi një trajner shqiptar. Do si pati të drejt, kur përmendu të drejt ma editar të futbolit shqiptar, por është përsëri, unë jam dakord me Dosti, kur thotë që është varet nga presidenti, nga federata shqiptare, se këtë përcaktoi. Do një, do të jemi dhe i qikë më të apu dhe i qikë më optimist, kur themi, për shembo, Brazili pas dështimit në botëror, një nga provokimet i pati kishte Prancelotti, që kjo është e pamja e ndryshe që një trajner italian të drejtori dhe kombëtar i Brazilit të provokisë futbollin. Do një, futbolli është bërë si jeta është bërë globale kuto, dhe nuk ka më paradgjykime. Por mi dy shtyrë të dyve, me gjithë se neve është shkustuar me dy trajner, unë e mendimi që Rueda është më i afërt se sa Cambiaso. Cambiaso është lojtar, e përmendëm, lojtar shumë i njohur, por pasi eksperiencë si trajner. Kurse Rueda ka luajtur me skuadra të vogla, do të thënë kuptoj që afrohen me forcën e Shqipërisë, që mund t'i udhëjë ato drejtë botërorit. Por Rueda ka një problem tjetër që nuk ka drejtuar asnjëherë asnjë skuadër, pra edhe klub në Evropë. Në Evropë. Që të njohë, sepse fundi fundi Shqipëria vendosi me klube evropiane për të arritur në Amerikë, nuk vendosi me ekipe latinoamerikane. Kam idenë që ka përfunduar shortlista me dy kandidatë të cilët nuk janë më të mirë që mund të drejtojnë kontratën shqiptare. Ka shumë emra të mëdhenj.